kaloj fjalën zot Bayraktar dhe pastaj ndalim edhe pak te çështja e zot Berisha se zoti Kolliçi na bëri edhe një lloj linje kronologjike dhe historike sa i përket marrëdhënieve që ka patur Shqipëria politika më saktë shqiptare me faktorin ndërkombëtar. Zoti Bayraktari, me ju do doja të ndalesha pikërisht ndoshta edhe te kjo deklaratë e cila erdhi me që po marr, me që jemi në Euronews Albania, po lidhet edhe me deklaratën që bëri zoti Baton Haxhiu te kolegja Mirela Milori, ku shpreh që Trump ka hatërmbetje, ka spekulime se një vendim i Departamentit të Shtetit është të heqë ambasadorët në gjykatën speciale sepse prokurorët ndërkombëtar njihen si ambasador, sepse të tillë janë emëruar dhe sekretari do ta lejoj mund ta lërë gjykatën speciale pra pa prokuror. Një lloj shpjegimi ligjor, mund t'i japim kësaj deklarate, sa e vërtet dhe deri ku ndahet me spekulimin, ligjërisht e kam fjalën. Sa e përket çështjes së gjykatës speciale, natyrisht siç dihet, ajo është refleksioni kërkesës dhe insistimit me golën të faktorit ndërkombëtar për fshirë Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të hedhur dritë dhe themi mbi bazën e një raporti, tashmë quajtur raporti Dick Martin. Dhe natyrisht mbi bazën e kësaj ka qenë le të themi një ekecë e domosdoshme themelimi i kësaj gjykate, e cila fillimisht është bërë me amandamentimin e Konstitutës, pastaj edhe me miratimin e ligjit, funksionimi së cilës natyrisht që është si një ishull brenda sistemit të tonë të drejtësisë për faktin se nuk ka mekanizëm llogaritës ndaj asnjë institucioni përfshirë Këshillin Gjyqësor si institucion kategorisë kushtetuese. Sa i përket kësaj çështje, unë para së gjithash dhe në radhë të parë vlerësoj që ardhja në krye të Shteteve të Bashkuara dhe Amerikës së presidentit Trump natyrisht prej asaj që e karakterizon këtë president është dinamika në procese, dinamika në përshpejtimin e proceseve dhe në rrjet të kësaj bazohem në faktin se disa prej personave jashtëzakonisht të afërm zotit Trump janë marrë në mënyrë të drejtë le të themi edhe me deklarime publike me procesin në gjykatën speciale siç është zoti Granell. Unë vlerësoj dhe pres që të kemi një përshpejtim të procesit për sa i përket çështjes së dhomave të specializuar dhe zyrës së prokurorit të specializuar për faktin se tashmë kemi 4 vite që kur ishtrerët e ushtrisë së lirëtarit të Kosovës ndodhen në Hagë dhe është e konfirmuar edhe prej shkresave të vetë gjykatës speciale se procesi është në stërzjati me shka natërishë që është në shpërputje me njëri prej parimeve bazë të funksionimit të drejtësisë që është ajë gjykimi në kohë të arsyshme. Dhe duke qenë se kanë mbetur edhe më pak se 50 dëshmitarë të prokurorisë të dëgjohen, vlerësoj që një përshpejtim i procedurës do tjetë në funksion të përfundimit sa më të shpejt të këti procesi dhe një bazën asaj që kemi parë, natyrisht që kemi po pak në raport me atë që do të duhet të shimim për faktin se po ashtu parim njërë zakonisht të rëndësishëm është parimi publicitetit dhe procedurës i cili në mas të konsiderush me procesi gjyqësor në kohë të kësaj gjykate i kam munguar. Prandaj, mbi bazën asaj që kemi parë, unë kam thënë edhe herë dhe tjera, vlerësoj se siç kanë lënë pretendimet e prokurorisë për sa i përket çështjes së trafikimit me qenie njerëzore, do të binë edhe ato për sa i përket çështjes së ndërmarrjes së përbashkët kriminale për faktin se edhe ligjërisht mirë, po edhe në esencë nuk janë përmbushur pa atë që kemi parë deri më tash elementet që për të cilësuar një ndërmarrje e tillë. Prandaj, si që është proklamuar përkasisht, si që është dhën verdikti nga ona gjykatës e dëshmitarët e prokurorisë do të duhet të përfundonin deri në prill të vitit të ardhshëm, unë vlerësoj që pas kësaj datës, së paku pas prillit, nuk do të ketë, le të themi, as minimalisht bazë ligjore që ishkrerët e ushtrisë lirëtarët e Kosovës të vazhdojnë të qëndrojnë në paraburgim, por pse jo të rishikohet natyrisht në koordinim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës mundësia që zhvendosja kësaj gjykate të bëhet nga ajo që funksionon aktualisht në Hagë, pse jo të mos zhvendoset në Kosovë dhe procesi natyrisht që të vazhdoj dhe në fund siç është e pritur mbresoj për epokën dhe jo vetëm dhe prej neve që kemi pasur mundësi ta përcjellim këtë proces në fund të rezultojë me rikonfirmimin për të satën herë të pasërtisë së luftës së ushtrisë lirëtare të Kosovës dhe të krerëve të saj.